dhe me besimtarët. Allah thot, wa idha laku ledhina amenu, kalu amenna. Kër i takojnë besimtarë, që farë thonë? Ndajme me juve. A i keni po disa prej politikanëve kur vinë. Me se cënë i shkashkojnë, thonë ndajme me juve. Apo, kjo është hipokrizi. Ato thonë politikë. Kjo është munafiklëk. Thotë Allah Zotë wa idha laku ledhina amenu, kalu amenna. Kër takojnë me besimtarë, thonë ndajme me juve. Ne jemi juve, sikur si jo, na jemi qështu. Thot, wa idha khalau ila shejatinim, kalu, inna makum, inna ma nahnu mustehzion. Kur shkojnë të shejtanët e vetë, të parije të, të qirë, thojnë, ne jemi me juve, na me ata jemi tagë, musë mërzit bjo, se na si jemi muslimantë. Ne jemi juve, na jemi juve, ja u qëtësojnë zemrat. Thot, Allahu jestehziu bihim, وَيَمُدُّهُمْ فِي تُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُمْ Allah u thët talët me ta dhe Allah i letë të bredhin ashtu deri sa t'i qojnë në një humbjet madhe. Ibn Qayyim i thët qëto njeri prej tyri i ka dy ftyra, me një ftyri i shkon muslimanve, me një ftyri i shkon qerve, dhe qëto njeri prej tyri i kanë ka dy gju. Një gju e shprehin me besimtar që e paraqesin islamin e tyre aptazi, kurse gjua qeter që e fshehin është gjua e kufrit, kur folin me ata e nxjerrin atë që e kanë në brendësinë e tyre. Këta persona që pretendojnë kështu, thjesht qëllimi i tyre është të përfitojnë diçka. Të marrin diçka. Haptazit ta paraqesin Islamin që të ruhet ndonjëri prej tyre që mos ti zbatojnë rregullat e Islamit mbi ta. E këta persona nuk e dojnë dinin, nuk e dojnë fen. Edhe nuk duan që të gjykojnë me librin e Allahut dhe me sunetin e pejgamberit. Nuk dojnë. Thjesht ata pretendojnë dhe mendojnë që në këtë formë do t'i mashtrojnë të tallën e muslimanëve me Allah në zonë qërë.